Hello, YouTube. Kthehem back me një lojë Fortnite Battle Royale me Pablo Escobarin, kriminalin e drogës. Edhe sot na dëna mi kalzu që kena me bu një giveaway. Giveaway është kartel grafike Nvidia GeForce GTX 1050 Ti 4 Giga me Turbo Boost. Gjithashtu mbrana këtij giveaway është edhe një gaming mouse Razer. Fituesi ose për më hinë këtë lojë, për më fitu këtë Nvidia GeForce GTX 1050 Ti grafik kartën edhe mouse, gaming mouse-in, duhet me pas sub channelin, me bu like qëtë video, edhe me lonë një koment. Ai që e lënë komentin më të mirë, ai ka më zgjedhë fituesi. Fituesin e zgjedhë Alka, Alaudin Mustafa, unë kam lënë linkin në tina në description, ai ka më hi live në channelin në tina, prej channelit ti, kam hinë channel tamin live edhe kam e zgjedh komentin më të mirin. A që e lënë komentin më të mirin, ai është fitues i grafikkartës, gjithashtu edhe i mausit Razerit, gaming mouse. Kështu që lëni komente poshtë, like videon, sub channelin edhe na përlujna një loj me Pablo Escobarin. Ky ju përshëndet që tash me një dua të kitje. A jeni e si jeni, a jeni fleta? A ditën e mirë kalojshin mirë. Pablo, që më nënë ti për Mitrovicën? A do bëhet shtet i Kosovës? Kishën me qitë diçka në sezonën e te, diçka danger. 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 Po bisnë në pak zonë në të komën, si? Po, me shim të këshirë sezonën e tejt, të shë që po bëj ka në te. Okej. Si dhja pas ka me posë aeroplan në amon? Ja, s'ka me posë. Aeroplanat shkojnë për të shië. Ka do hidhëm? Po të se më blak, kur do ashtë ti? Ikim tek Dasi? Sop. Gjem, edhe njerë, jo përsëriti, dhe më thonë, grafikata është Nvidia GeForce GTX 1050 Ti 4 Giga me Turbo Boost. Gaming mouse Razer. Leni komentet më të mirët. Like videon, sub channelin, edhe Alkahin, edhe zgjedh fituesin. Buda e në regull? Gje. Pa ka në e samë për mu? Pa shkët gani? Ne taktikal për në gjyre kishtë... Po, ku poshtë? Oke, okay, hati një minë i tapit. Ja, pas ke full ti, okej. Këtë poshta? Jo këtë poshtë, që e shesë. Po e poshtë, poshtë. E shirë se pas kërë me i pampë se zvodës. Më kone e sanë? Najnë. Najnë? Sa feste jam ja. Sa feste jutja? A dhe jenë qëtu të bujna një gërdijat. Opa, snajpim ka tërë. Kuku, asë kom pa hi qka është e. Rujtë së ka gjithë snajper bët. Ish pis tjetër. Në ka vjen, bro. Mo, bre. A të shtu mra pa brut. Fon, gjenej, pëllu, kalon.
Ja, nuk je keq këndër meje. Jo keq këndër të jesë, jam hezës. Kom, pi e minin, pi e, pi e, pi e. Dhe kom një minin. Lërguan pak, bro? Kësë jam marrë lukën që një apështë. Rrujë se ki, rrujë se ki, që ata po thëmë lërguan, bro. Po lërguan pak, bro. Me e myta. Rruj brud nalt e ki, rruj nalt o ka të vjen për naltit. Gigi. A vëdhën shtëpionin? Ajin. Pa ki pluma për ta bro, s'kam iq? Një plume kam të. Qka? Shotgunit. Hajde të shes të kem fire së. Në matë që më shtë. Pas një se kia? Ja, kam dhe, kam. Këtë thot ja, vish. A ko alo njerës o s'ko? Allah i du dhe hisë nuk e di fakt. Për siguri i rruj, ja? Qa që gjyke snipe më mëjtë me dit ka ke? Apo qaj me deagle më ka mëjtë mu? Më mëjtë, më mëjtë. Qaj dhe të më konë që ju konë me deagle? A e ke marrë snipe në? Hantingon, pas, s'ka pos balë për njësë. This hunting rifle. Okej. Mo, shotgun i ri, GG. A pëdhen shotgun i blu, bro? Brut? Yes, of course. Po, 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 që përbi për marrë, reft kem që të pas shumë e me morë. E kam një qak qak, a do me piti? Brut? Nëse ki ven, nëse ki ven me mojt. Po, kom ven. Se rebe se me bukë na mytë, na e ja thej me kërë. Ane, a do me piti? Na? Që ke që e me mojt, që the me mojt? Reft. Ku është e rift? Të që një shpjen. Të të lë shpjen dhe njerë? Të të kom qita të pike. Po me po... Veq me po në... Qatë të pusht, në qatë shpjen nga atë. Qatë? Pusht, pusht, në pëdrëm. Pusht, në pëdrëm. Në po drëmë në. Një. Qëto në fënd, do shta me mytë me pikeps. Sërë, bujtë po më dashtë energjia. No, që ta ta bona dhe ti pikeps, do shmesh me konë tira ki bon. Qa ka kënë shqitje për të këshive? Të këshin që ka në shqitje për dru? Snipe. GG. Riftin. Bo. Riftin e lash, bro, po t'kallë dhej. E Allah, ja po fojnë, bro, se t'ybe se lash asë riftin digla, ja po fojnë. Ta hadhe që përdu digla, bo? Gjalla me digla. Gjall honona, bro. Vise dhe pingun se di sa e kam, se e kom hej, ketë, që mësë me po, abëdin. Okej. Së me mrok fekt.
Ma mirë. Po më këthen, 804 metra më. Ta ma në gjithë adhën e një bjek ishtu. Me shurë vëtë më zhynë. Se me aeroplana zi që e kam bo shumë shumë hardcore i kam bo bre. Zi sa e din të kitë punë. Që Dusty Rompush Dusty Ti ardhe. Pet brut, pet bis sekund, pet pet pet. Ti qen, e myta, e myta. GG. A i shpejt je pa shafa me dhe me. Dër, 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 dër. A ke nevojnë e sanë? Të rrisë ta blut. Pilot të dytë. Jo, atë e përdorin. A ki nga me nga nëjsen? Jo, vëllaj, atë e përdorin blut. Qaj të mojë, qaj të mojë. Kalzeja ja vlejnë ajo. O! O, dikush. E gjitha shotgunit ti t'kallzu. Te... Rrujt, rrujt, rrujt. E, ki nuk një? U. Ki duk me mytë, bro, veqet, di di. Përbu që e lovë. Gjigi, hëtë e pështëm? Hëtë e so kam bja në energjia shumë fritë, ka dy, bro. Faaaat, hop, ketë, snajpë. Qëtët, qëtët, qëtët. Shotgunë e SMG, blue AR, e glajdera edhe snajpin. Gjë e brud glajdera. Ha? Gjë e glajderat. Me t'ket kisto, hajte më shme morë shpejt edhe mene. Të përdojme me t'kitin shpejt, bro. Hajtë se kemë ref, ta mënë. Mara përdojte. A e mora minit? Pa. A të ka zonë, a drejtë. Që njerës, fuck it. Nësë nalë që ato e ek pak. Usa njerë e brud, koja në më nej. GG. A dhe qëne, a qëne. Po kam vinë mu brud. Ku je bru ti? Ryrë bru dikit dhe shka tja? Qa ta meni bro? Ku jem brud? Gole vash. Qa? Ku jem? Që qa ti te build atës? Jo kam zonë zona, hajde brud. Rëm nga të brud, mus më doj që tashtë e kam jumpet. Si të shi që përna boj në isen presjen. Kam edhe ret. Okej, te për do rrishtin që në isen në këto dhe gjike, lojo kry. Uwe uwe. A ki build të mon, a ki në uwe për build. E baj, e baj, sa ura, e baj. Veç rrë i brud këtë, për taj, se ta fi të snajtë në kështë. Rruj se, o Allah, që e këmë i nëmëtri me luftu shtë, a?
Kusë ka e nati të, bro? Uhe, lëpë janë si ka t'i venë. Po fina ja... A të të zënë të e të ketë kam hojkë. Opa, që njëre? Dikun jem ka një? U blut, që atë të është? Jam të po blut, është vës një? E, roka? Nauk. Lovë është. Gjigi. Një minim duhet. Pa do blu ma të jarët më skibra. U e loj se dush. Na minit nëse mund është mi maj. Ere. E së në gjithë a ki pluma? Ha? E së në gjithë më skip pluma? A gjumi dhe bro? Që ta mine ja i mora apo së fatë së mëjtimi marë? Po bëj, ja i mora, ja i mora. Snipe të ki bro 4 metri këmë në. 52. Split i ki. Qe, kam pru zonën bashkë të tobre, bro? Ha në zonë jem, na, gjigji. Vishë dë nëmëruj, që ke që të jenë dikon. O, farë kam pera shë jenë tash, ku, ku. Bro, dhe të bëjmë një kam pëse. Tu të nga brud, këna me hukë vishë shko ku i venit. Ska mundësi. Edhe ska mundësi. Gjash drejt atë që janë. Njo është të më këshyrë brut për fillimit. Njo ku një të flesht brut. Që që ata të më këshyrë. Ruj e brut mëse si të krytë që po snajpera së tash. Snoj pa kanë gjinja. Co tu? Si pesha një laloj, kem të bëse tje. Ku pesha brut? Së mujta në rrugë, që gjë rrugë. Në 156 është. Qa? Vishru i brudhisis më së merë me të se në bështë. A i shkën më së merë fërt me të se... Së për shopi tanë dhe? Po jo dhe se... Në më batë e fitu në lojën të gjithë. Brudhru i se për të afej më së merë fërt dhe misë. Masë jemë në zonë brudhë si shkojnë a kërkojnë a heqë. Ata në vinë edhe një për shështë. Dhe tja, uopa. Nuk mujta me kop. Dë e në që t'jem. 156? Rujse, t'kam po, t'kam po. Jo, në 217. T'kam po, brud, rujse. Në visë një levizi i vynë, me au bote. Në së pisho? Po dë... Në 206. Mas pëmbe jem, brud. Si shek të, jera, jesu stani. Të veç dhe onë zonë, ooo. Brud, veç kujdeso.
studijas për janë. Vesh kujtas, të që atë, se këta me pështu s'kanë. Mo, onë që përdi. Mo, ale, më së rëzika pa lide. Të përshua? Jesa. A, migi shpete. Rrujt kanë zëmë, tash të kanë zëmë, rrujt, më zabo me si kryt. Ja, më sëtë, më sëtë. Po ka vjen këne ka une, anën e gjatë. Jes, 100 e kapa. Po ka vjen ka une. Weh! T'ka nuk, a? Rrujë në, pa brud. A, ma ka blëku, ma ka blëku, gg. Mu ka bloku. O qaj nubi bre, o e dita që ka mëna mi qaj nubi pasha a lone. Gjigi, fitun. Njone në kom lënë shumë lënë, për të këshirit se në kom lënë lënë. Që shta kom lënë shumë lënë. O zë një 3-3. Gjigi, shta kom lënë shumë lënë. Të këshirim lënë dhe në fund, mësde. O, dhe, dola. Dole? Okej. Okay. Për të këshirim lënë dhe në fund, bro. Ta e ndyje du t'me kon një, bro, jo, katë gjesh vetët e këgën. Okej. GG.